Përshëndetje miq, shok, dashamirë, vëllezër, kudo që jeni. Ja pra shikoni vitin 2026, domethonë se do data 2 janar, ku në Danimark filloi të bie edhe bora e parë. Domethonë që tash po e tregon se kemi hy në dimër. Shikoni borën e parë duke ra. Kjo është domethonë që ta tregon se kemi arritën deri tek stina e dimrit, sa ka fillue bora, kështu që ne duhet të jemi të pregaditur për dimrin, se nuk dihet se sa mban fort edhe qysh mban fort, prandaj kjo është bora e parë për vitin 2026, ndërsa data është 2 janar 2026.